A e keni pa këtë këngëtarin që kem Big Brother VIP Albania, ky Kristi që ka përcej munin se s'ju rrike aty mrena? E, parameno tash e thirr Kristin me të kru n'dasëm. Edhe dasma të ka kushtu dreq e gjys, se fustani një 20.000 euro, ari një 30.000 euro, restoranti qashtu një 30.000 euro, gati, gati 100.000 euro, po të bëhet veç dasma. Edhe tash vje Kristi edhe ja thur këngës. E tunde moj Stelina tunde, të dalë nami në katunde. Po, Kristi, bravo, shumë mirë vish. Hajt tash në një këngë tjetër që edhe pak ma shumë bakshish. Aj po më reqe. E tunde moj Stelina tunde, të dalë nami në katunde. Po, be, po, shumë mirë, po e knove dy herë që të hajt tash ndroj një tjetër. Po më reqe. E tunde moj Stelina tunde, të dalë nami në katunde. Leke dhintë os për martona heq, dosh pi grus, dosh ja pi burrit, pi partnerit tënd, shkun paret e dasmës, ke shkojna për shpia, ai që ta ka gjiru dasmën, të thirra nez mas 6 muje, thot hajde merra, ati më veç je dave partner. Kush gëzohet këtu? Vjerra. Edhe unë po du me lujt. Që, luj. A gjina këtë lojnë? Katër rrumullak, katër rrumullak. E, se ka një qashtu. Që ka? Se di, ex, ox. A, jo, me se di ato, unë veç hajt, në ka met. A e keni thonjën ma tre të Ledio Liqaj? Jo. Pse? Se kum gi. E do me thonë, e këtë Big Brother në kum qyrë, ulla që një thash, hajta kikirika, ta ma ka dali Dio Liqaj, veç kum karo kikiriki nër kauç. Të në mu bo vezvese, thash mos ta lo që aty, thash hajta Ja, po, kapi. se po i lit. Po, hina këtë nër kauç komplet. Kur kom hi nër kauç. Shka s'kom gjetë be aty mrena. Fotografi. Po çfarë fotografi mare, e kom gjetë një kerr të babës, të babës gjyshit tem. Go fëmisht ati vaktit. Për muze. Po go, do krejt ndryshti shkon. Gurtën ti kish pas të reja. Edhe 100.000 kilometrave që kish pas. I kish pas hup, sa e kish ble po m'doket. A e shet? Kush? Ja, s'ka shans. As unë ja gjeta letat, po nuk do ka notaj. A kështu e s'ke mirë. Tëna, kur hypa aty tu e këshyr, ma larg e pash një gru, mu doke si lakuriq. Kne mu doke si një farë halle e mamit, kur afrova i shkon tezja e mamit, diçka pi larg. E pash flokët e lakta tu i terë, dhe tu i krej. Se hire o kun të bo. Po se gjujke edhe me 10 vorreve. Po, mare, po une u nisa te ajo me shku. Het, kur shkela në mina, kur e kum kthy kryt, vam, KFOR-i, do not cross. E kishe tha ku venin, zonë e minume komplet. Me zor kom dal pi aty, si zhak tu shku tu më si kqyr minat, e hec e hec, kur e kum qit kryt, veç ka thonë ai, pa qim fat, e kish kry thonjen. Hajt tash, a do më vet çka ka thonë ajo? Po, hajt kallzoma, kallzoma se atë kallzoma që kina në kauç. Mirë është. Edhe Ledion Liqaj tha, Hajt. citoj. Po. Nëse dikur ishe dashuruar me dikë dhe pastaj u martove dhe vendose të bësh fëmijë, ata fëmijë s'munësh milion ma. Qështu e ka thonë, a? Bash qështu e ka thonë. Ku, be, shumë e të meqe be në njok ta Shqipnisa, a? Dhe qysh folin, si ku me dit sa shumë të lexume me pas. O, kanë lexu me vakt ata, o bir. Po, kanë lexu me vakt ata. Interesante puna atynve, a? Po më do këtë ushqimin e kanë ndryshe ata be nënën. E pse ushqimin, tash çfarë lidh me ushqim? Po këto te haja. Komplet te haja, a. A e di ti çka ka thonë ai shkencëtari Iliro Germano Dardano francez? Ka thonë, më trego çka han, të tregoj kush je. Be, a i meqëm keni s'mu botol. Po qysh jo mare, a e ki po këtu Big Brother të na? Maron në regjia tu i fol mikrofon, jo thuje që to, jo thuje që to, këta le që s'din me fol. Po e hekin e gjuj mikrofonin me që tu më ka orë shpirti, jo më lodh mo. E vërtet. Lidhje s'kona, interesanta. Shumë e vërtet. Hej, kësi, Basria ku është? Basria është erdh me mu me njëherë, po shkoj në fitness aj, shkoj me njëherë fitness se tha takona me Fekin t'ja marrë do pare se ka nevojë njeri, është nevojë li. Inshallah ja jep vallaj. Ja jep, marrë qysh ja jep, qysh ja jep, bile, që si jep pare, jep do hekra, do tegja, do sene, ai shet ai, sa ai edhe puna e moshës, ai gjinët ai, me që si sene o marrë ta jetën, apo kupton? Mo kikiriki. Mos hen! Jemi shfok. O, komo. Ku vonë, gëno, ej, bëj, po e ke këtë kohë tamamit. E, tash, super, miro. Tash, ka dole, mos u gut, i marrë shto i qojsh. Me, jo ka dole, mos u gut, bre, ka dole, shapo gut është, a, do më shkua, hec. Kryt ka dole njerë, prit. I marrë shto, i marrë i qojsh, i marrë i qojsh. Ka dole, mirë i qoj njerë, mirë. Të dyjat? Po, me, jo, dyjat me i dorë. Që ashtu, merre këtë tjetër. Okej. Që ashtu, bravo, super, ekstra, pusho, numëron deri 10, prit, Okej. sho, merre, sho, hajde bëne kështu, bëne kështu. Super, rësho tash pusho pak, rësho pak pusho. Aj, sa mirë. Ah, super. Ah, që është apo të thomë? Ti je tu i bo mirë, po bone i bone keq, ki me shku dom ta ku qipi që kene nëmë, se për qjo. Hej, hej, tu ta mos shoj. Më sa mund të pastroj, mos shaj. Fal, fal se e din tash edhe pak kështu. Qysh e pa emrin? Yllka. E gëzofsh. Faleminderit Se koke shtalb, koke si kollomoq, mos e ki 2 euro, kështu po thon me veti. Po i kam. Ha, uf. As ty ku i ki? Në zhveshtore i kam sot dita e parë sa fillova. Si ki me vetja? Jo. Lidhin to, lidhin to mos baj gare. Ai. Jo, jo, le, hajt le se s'ka lidhin kom. Tash o, që si duhesh me ushtru, me i bo Tre seriale ka 12 epizoda. Po, a ke ashtu i bo mirë? Po, super, e tu i bo, po thom, po, po tash i bon. Ka 12 seri, po do me thonë, apo? Pse shka thash unë? Seriale. Po, që ashtu ide, s'ka një, unë e kom metodën teme, tash unë e kom pak si popullore. Okej. Gum, qyre majto? Po. A dish me bo qëto? Hajde. Qyre, a dish me bo vetë? Po, tash po të shikoj që dita e parë, tregova, fillestare jam. Që për të fish? Nuk di mirë. Qyre, pas po i qesish dy durt në tokë. Hop, hop, qështu rrish, ka dal dal, ka dal dal, një rrish ashtu. Tash, a rrish, a hash bukë, a shka bojsh? E qojsh komën tjetër? E qojsh edhe këtë komën tjetër? Mandej, hap komt, njona pushon, tjetra rrin vigjilent. E ulto, tjetra rrin vigjilent, edhe një, dy, tre, shkojsh, qështu, edhe e morë. Ku me të bëj? Kush? E, qështu. Kjo është e mirë për kuka. Qështu. So, mirë të shtu. A mundë mos me bo sot? Jo, sot jo, sot veç një njoftim. Okej, në rregull. Veç njoftim. Se që nga pak se e vështirë. Faleminderit. Mirë po, shem këngë këngë. Shnet. E, pastaj trajneri. E, pastaj trajneri. Uj, mama, të uj, mama, që të atje. Që të atje. E, mama, që të më mama. Ka dhe dhe gjithë gjithë, a, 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 gjithë gjithë, a, a, gjithë gjithë, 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 a, a, s'po nina, a zërë puna këtij shallit nuk niva. Atëherë, do më thonë, e mojmë kështu, tre zollë, dy cement, kaci, kolic, e derdh, edhe përzin me kaci, shumë mirë, desa të heken ato dromëcat. Kur e... A, a jo për zolla? Për shkam këtë? A për këtu më ke thira? A një veç po, veç ta heki kolicën, veç po, si ta qesë kështu për jashtë? Mirë. E, unë e kështë për kolicë, vallaj, për zollë, për cement, ngom. Shumë interesant kjo puna me klienta, me klienta, me kësi, me pacienta, që, me pacienta, me kësi bre talenta këta që vinë këtu më ushtru me që hekra, shumë interesanta, beson, shka ti thush po bojshin, shka ti thush po bojshin, me thonë, hec ka dole, a hec ka dole, maj diçka në dorë, a e man diçka në dorë, oj, zot, rri 5 minuta, 5 minuta rrinë, 5 minuta tash, këcen hava, a i këcen hava, 7 minuta me najtë pa frymë, 7 minuta rrinë pa frymë, a i ke thonë ti, rrinë, pak me dasht, shkon dafën, dete grande në kom, ta vjen një byrek me jogurt, bile vjen të vetë, ata me misha me djath, për vesë po, shumë interesant, shumë interesant, sot, sot jam i gëzum që jam bo, jam bo refer, e, me refer, jo për që i thojnë kësaj, menaxher, jo, refer, menaxher, trajner, personal trajner, jam bo personal trajner, i shumë mirë, shumë interesant, pak ma mirë se ky gjineko, gjinekolog, denti, shka i bëj të folë basa i pa lidhe, Kur gjo, hiq, që të dashta më thonë krejt. Fund lokalet nëpër Kosovë kërkojnë punëtor, punëtor s'ka kërku. Shumë interesanta, pa sharo po. Dhe më thonë, që aty rinia o tu pi kafe, në kafiq, e she, qyre marë sa veni për punë koka, edhe nuk shkon me apliku për veti. Interesant, qështu ja kanë qitë llogarin. Ma shumë dojnë me majtë vllaznia, familja, sa me punu edhe vetë. Që kjo të na, në zyrë për punësim, kërkush vjen. Një vakti na kon Schengen viza atëherë, s'di a ju kujtohet. Si u lëshu viza, të dash me ndrru na me bo zyrë për punësim. S'vje kërkush. E mshelim zyrë për punësim, na e çelim ambulant. Smun, gjinja dikur nuk smun, e mshelim edhe ato, e çelim argjentari. Që nuk ka punë argjentari, e mshelim krejt e dhim to edhe na. Pse po na një punë e madhe, biznese veç po ndrojnë, ndrojmë edhe na, pse jo. Në ju vazhdoni me pi kafe, kënaquni, mos gaboni kërkush me punu. Perfekt, super, ditë e mirë, faleminderit, ju don labi. Apo të kujtohet kur kem dhërmi bashkë, do ishim me shku me zonë peshqi që atje ma larg. Edhe unë i thosha aty me njeve, moni be mos shkoni se për një më o larg, ose nëse doni me shku po shem ka rruga kryesore, ata jo doni me shku çani. Bile tona unë e thash ti hajde ti me mu, ti erdhe më besove, edhe shkum na mrine ma përpara se sa që mrine ata. A na e kena nis kena zonë peshqi, ata kanë met hala atje, apo të kujtohet? Jo. Qysh jo? A, a s'po të kujtohet a? Jo, de. E për shka ki ardhë ti këtu? Për aplikim për punë, de. Oh, më fal, pash robt. Më fal se kom përzime një fal çike të hallës të em, më fal për një me, e, ku metëm. Ngom, ngom, por festat punës, apo? Super, perfekt. E, Skandinavia nuk bon. Gjermania, këtë huj, s'bon hiq, nuk përshtatet kërqysh. Italia, fukarallëk, nuk ka që ka shumë pare. Këputin du të vjedh. Amerika e mirë po larg, Greqia o të merr, Turqia katastrofë, gërdi, fukarallëk, tona të zezat, ma mirë se Kosova nuk ka. Besom, besom, a? Po thua. Po, mërë që jo, po unë e vetë jam konë gjithka, nuk ka me Kosovë, Kosova ma pështim, besom. Po çka me bo bre në Kosovë? Me shiju jetën, me dal me pi kafe, mu knaq kafeve tanë ditën, dejt bota kështu. Po unë jam ka du me punu. A për me punu e kiti, a? Po, de. Ja, për me punu nuk ka ma mirë se krejt që ato vende që ti thash ma herët. E ku po thu ti me shku pra? Po që ngomë edhe një epi fillimit po të kallzoj. Për shembull Gjermani mundesh me punu, po pare sa që boj shumë. Suedi bojsh po këtë pashkën psikolog. Ë Turqi, Turqia kur pare s'ka pas, Itali punon shumë, të vjellin alo ma shumë, Zvicra është shtet social, ata 18% social t'i marrin, Amerika o e mirë shumë, bo e larg, ku t'ki qef ti, ti vendos vetë ku po ki qef, po di unë. Sash ma ke përzi krejt, llug ma ke bo. E vërtet. A ki një thonë në me të që panki që të keq ka pata llug t'i bona? Jo, pse? Jo, jo, se kom një veç pyta aty. Më fal, veç pyta. E kështu në shkollë me sen të kry ma kiti. Po, aktrimin. Po, a? Sa veta e një klasë? Veç unë. E sa keni apliku ju? Veç unë. Po fshire pas ke pas. E asi në provime se na ke dhonë? Po, në vitin e parë i kom pas një 22 provime, i kom jap një 8, në vitin e dytë i kom pas një 18 provime me di, i kom jap një 2. Po, një të veç në s'ke nudo pas ka met, edhe pe këryshe ti. A, po më do këtë a i të ma lujt pak. Haj garë, be, be, bëj. Ngom, qëre, se unë në ndërkohë kom qyro fjeta për punë këtu, edhe këtu po thot, në Edinburgh një muze për kërkon për punë, do me thonë, në, në Edinburgh. Po aty po thot keni me lujt do statuja gjalla, edhe pak përshtatet me shkollën që ki lënë këtu në gjysë, a bëdin? Edhe kur vinë turistat ata lëjnë pare. Si a fillim po thot duhet me dhënë ja 650 euro, 700 euro, po thot si si ofertë për punë. Ma ne tjetra, do të me apliku nëpërmjet ambasadës Anglisë, nëpër shku, me shku kështu, edhe ajo bëhet një 600, 600 euro të bëhet aplikimi, e, bileta, bileta e, auto, e autobusit jo, po bileta e aeroplanit është një 800 euro, një 3000 euro rrumullak të bëhet këtë komplet fillim do të mi pas tash, për me mujt ty me apliku për këtë punë. 3000 euro, po mi pasën 3000 euro s'vi këtu heq. Ja, e vërtet është. E vërtet ose nuk ka pak pare 3000 euro. Qysh mi ja bo marrë me ty? A kina opcion ti në zgjidhje në sen? Jo, nuk kam, prej të je po pres për që ata erdha. Po dhe po s'ki fajë ti. Nota din? A, po më do këtë a i të ma lujt, tash për një me. Jo, jo, po ta luj vëllai, po mundohem me gjithë zgjidhje. Pri veç ta kqyr nëse e kthej me pounds apo del. Prit. Ha që, 2500 pound ma qet. Ma lirë. Po, bre, i gare. Vëllai s'pe di, po mundohem me gjithë zgjidhje, po. S'pe di. Ngom, pse s'pe kryjm me aktrimin këtu? Kryjm ma mirë se nështë ma mirë ta qet. Mos bo bre, i gare, tash. Nëse nëse më fal. E, që shtu vallon? Valla i kallzëm, për një me kallzëm. Fol, bar. Ku ke marrë licencën ti haj që po ushtron kështu? Po shumë çudia, ku ku marrë licencën, këtë pa irë, pa ta marrë nipit, një smok, i thash, apo hajsh tha jo, thash, ata, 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 ku e qela më dul aty, fotografia zhatës, edhe licenca, më në smok! Po, A din që unë ta login unë me shamponjë? A din ti që unë ta tiri unë me pamuk, më fal, më thash ti, thash në nëntorit, në fijen, mund është mi lakë në fijen me shamponjë, se nëna jeme i ka hungër gjithë dhe kubik. Jo. Qysh, qysh me men, kry ti bën asë ushtrime bre. A di që e lëndën bre? E vërtet, e lëndoj, po sot mendova, mu më pëlqyen më këto ushtrime, thash mos pi licencoj, mos pi privatizoj, pi bëj të vetat. Po ti bre dresi mos me konë normal bre? Ha, edhe që gjithë më shtish me kesh me këtë temën Petri. Kështu për Petria? Unë unë jam pasria. Po një mot, Qasi mund ti. me bo asë ushtrime me vojza. Vojzat janë dishme, thehen let bre. E vërtet, the ajo njona ke si shtalb, thehet let, po s'ka me të thy më kur, se kom me ta forcu, fort kom me ta forcu. Dietën që kom thonë una, super është ajo. Diet? Do. A, va, va, Një vjet e va, ka, va, një vjet. Va, va, Po ne pas ke qi punën e nonës bre. Po ta thaj puna, po lipun shumë muaj, puna punën për shumë unë dhe po pon. Hajt kallzëm, sinqerisht kallzëm, çfarë diete ke bo? Po çka? Dietën çfarë e ke bo? A dietën, për shembull, a bëm ja nis me t'hanës. Nisë të honës. T'hanën, sa po han e, kësi tërshon, tërshon me uvull të mollës, e për drek han mish të kuq, mish të larashkës, edhe me uvull të gështojave, a në aksham, kërmilla pin edhe goca. Shiko. E të martën? E të martën për shembull, nëse ki vok zot kësi të qurë, jo, qysh është pak të martën, ta kallzu tash unë dietën. Ua, fal të martën! Të martën. Të martën marrim e, voksi të qurës ose të naj hutit. Hutit është shumë më mirë. Han. Për drek hanë përshesh me mandarina, edhe në aksham shaka të, të pru këto për tjeshë. Po ju, po ju, Suharekës, për... Po ju Suharekës, pa, a jeni normal, bre vlo? Pse? A jeni normal ju Suharekës? Hej, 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 hej. Po, së normal ku kush na Suharekës, po e gore, bre. Po qysh bëni kësi ushtrime, bre vlo? A jeni për tokë bukës ju, bre? Ha? Po jem. A për që në onën e spektuit? Hec, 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 hec që në onën, hec, ka dole, ka dole, prit pa. Po ma ke po këtë, këtë karamelën këtë am, këtë Duboj. Këtë loqkën tonë, a? Po. Po valla dhe parë se pata që tu, po në, jo, është në banak, është në banak atje tu, tu, tu pi kafe. Ka pes prejnë edhe hini me mi pasu këtë pasqyrët. Po, me një që i thash. Hajde. Mish me vot qurës, të ike. Hej, përshesh me mandarina. Ani thejke, mish pulës me mjalt. Hej ti, që inovacion me mjalt. Ani kur ka thonë, dy vot hutit. Ku me gjetë more hut? Ku me gjetë hut, Allah ile kallzëm. Hajde që ti po menon pe gjoj hutin. Po menon po të shkoj natën po takojna me të. Ti shkon natën, nuk e sheh ato, se nuk sheh ti natën, ai vjen ditën. Hajde po thu ditën, ai nuk vjen ditën se s'sheh. Nuk i qysh a lidh kryt saj far pune. Edhe hajde po shkon te noteri, po bën marrëveshje, po shihemi natën në ora 8 me hutin. Del në ora 8 me hutin, kqyr huti mu, kqyr në hutin. A ke po që thojnë? Sa po më kqyr si hut. Kqyr hutin ti, kqyr huti mu. Kqyr në hutin, kqyr huti mu. Hajde që po takohesh me hutin, po që më marr vot hutit se. S'ki qysh ja merr vot, se jam rrin vot, kqyr me kap hupin, kqyr kur të kqysh e ke kap fllancën. Ke kap gjetha, si kap për hiç. Lepshon të Allah hile, le se më të bë. Nuk di çka bë vëlla. Krejt Kosova personal trainer. A mo kështu ko pare kanë bo? Nuk di çka bo puna me shta dy të mjetë vëlla. A janë këtë Suhareka qështu, a më kanë qëllu këta dy të mjetë budalla vëlla. Nuk kam qare pa shku me nejt një një javë ditë Suharek me kqyr çka puna. Me jau studiu trunin pak. A kështu për biznes janë top. Me jau dhon dorën janë. Janë nish. Kinga janë. Hajde se bërllëku bon krejt. Argjent sa bona, shkallove, u lodha. Po, ku je be ti? Ti, i ri e ardha? Po, e që kjemnin? Rifat? Kush ta ka lënë vëlla këtë emën pas ka marrë qafë? Hajde vazhdo ushtrimin. Çu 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 karamel ka jeme. Ku ku na çove foto? Ku na çove foto? S'po të kallzoj. Ku na çove foto? foto? Ku na bëçe fotografi me telefon tem? Pse mu su merr? Pse su boni tring? Pse su boni tring? Veç pa, ç'tash tuta jon ty se me ty lehtë e kam. Që po të hecë iPhone i mirë? Oh, të bëf mirë, të bëf mirë drejtë sa. iPhone-i që po të hecë? Nuk ka ngjyra. Ta ndrej, ta marr tjetër, mos tani. Edhe të kam pak pak çtu. Qërë po më lenë vetë gjysore në i ka se se shbuno? Jo, nuk u dzej këtë këtë ashtu me të lonë këtë këtë vetë me hek dorë prej te, se tani ti e letë, po mashtrohesh e tani na merr në qafë. Nuk kam çështë ditën tani. Mm, edhe, a din që ka ngëm, që atë farë policin e Llapit, nerva o të më shku, mos e mshti, mu bo nervoz, mos të mjek mo. Çka bre, vrejte, a? Po normal që e vrejta more pse, a po dokna budallën ty, a? Ku? Ai drejt që bre hong të. Ai kur të bëhet polici mu vrejt, pshurrën të. Ai kishte për shta ka punu, për mos më vrejt, ka ushtru për mos më vrejt. Ku, ku, no? Eh, që ashtu është, po shumë letë pe hajke ai. Pse bre? Pse? Çka i tha? Çka i thea? Çka ndodhi ja? Se, nga mirë, i thash që ma mirë ta qëtë me mu, sa me fërkin, veç kur unë nalë dhe më tha, a po a? Thash, pë, Kur ma boni, boll mirë e ki. Ku, ku, no, aj, benon llapjonit, a një erdh aj këtu, mi murë paret, plus e bona abonimin për një vjet. Ma pas kalshua, ku, ku, no. Shnosh, që kena, që kena me bo? Ti gomar, s'merr vesh. Ti gomar se hunë vetë bia, kuptu? Që, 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 Ti gomar. që, që. Që, mos si në fitness të, mos bona gjeste, mos bona skena. A të më të kallzu që më ka rrit leshë gjyksit. O, ku? Për në me kam, ki, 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 kështu më ka bo si, si vonicë. Kështu më. Rreurt, rre. Po një me? Jo, jo, jo. jo. Që keme bo ti sot, kallzëm? A je e lirë mi kalu ca momente të lumtura dhe të paharrueshme së bashku? Me kesh a me kartel. Allah, veç kartel se nuk kam kesh sot, kam qëllu kesh, qa me bo? A je i sigurt? Shumë e sigurt. Hajde po ja pagesën qëtu. Ku, bre? Mangure që të, shnosh. Edhe po du me bo shopping. Hajde. Hajde. Që pagesën? Hajde mas meje. Hajde mas meje. Që e bre? Edhe e ke po Brikenën të i thonë Ledionit, edhe unë Ledion, asi shans nuk i kam dhënë asnjëherë Mateos, asnjëherë, kaq, dhe me ke prejta qëtu. Po, a, perfekte të e boa. Hajde bëne ti Brikenën. O Mateo është ky, unë e thash Brikenën me bo. Po, a? A, briken, unë kështë këta qerë, pa sharu. Jo, ma briken në di me bo shumë mirë. Hajt. Veç, veç ta menoj pak që mja kop. Që, qun kom njerë. Që, qun kom. Që. Shpini kjo vogël! Shëmatojen! Shëmatojen! Shpini kjo vogël! Të kallzojnë e ty! Majmuni vogël! Qa bot? Që shka lutë? Qa bo gji Ferki? Kur që bre me një farë, me farë pishpiriki që të unë preki me krah, thash, ta lidhi shumë plok, kur ma kanë zirë thikën, ne, sa krohi! E u tash me ikë! Qysh bra që Ferki ti me ikë për fmive? Po qysh mos me ikë o trëllan? Dhe ti kallzoj ati, kush e Ferki fitnesi, a e nxirr thikën ma ngul shpinë, unë bën sallat, unë bën, unë më qënë dëm. Edhe nuk i shkon fëmijë hiç, i shkon kësi, burri vogël. Tani tu ikë shfrytëzova rastin, ja kam pa se thash bile mos ti i thata, po Mirë ja ke bo. Merr pak buhuroshe, ha. Mirë e ki bo shumë, mirë e ki bo. Qa bëti, që shka lut? O, na e S'po ecin punë, mirë? Mirë punë, Ani veç që be kena shyqyr pas Zotit. Një diskutim shumë të rëndësishëm. Shumë, Qashtu? Shumë, shumë. Po që për Big Brother, çfarë kritere kanë e, ata që po pranojnë njerëzia me si raste interesant? Mm -hmm. Do të thonë me numna, kështu si kolektiv, sa ma interesant që për rastin, sa ma tragjik, sa, Sa ma ma sene të tron. këqija në familje, çaq ma i forti po jem mrena në Big Brother. A zia po e kuptoj Shi, këtë shi, shi, sa interesant. Po, Edhe? Për shembull që, që për shembull po bëjna një komision, unë me këtë jemi komision, ti garë po do me apliku për Big Brother. A ki një rast ma specifik diçka që si ki kallzu kërkujt po që u interesant, që kishe pas qef me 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 shpërnda me tjerët. Që është shumë e ronë. Po s'po di bre, s'po di ai, nashta me baba që ma ka vra nonën edhe tre vllazni, nashta kjo nuk është ndonjë sen interesant. S'po di a, a s'është diçka ndonjë farë ngjarje e dhimbshme. Ja, me këtë shumë finale. Ky finalin e ki siguru me ti. Qy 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 qy. Ka mundësi me fitu. Po, më pa sharo. Në sen tjetër, në sen specifik, ja ki diçka, edhe në rast tjetër. Po s'po di bre, veç me kallzu që mrit fukara allak, edhe që kom mojt 15 vjet burg. Edhe je po milioner të na? Po, normal. Ah, ma, jo, po ky fiton sigurt. Çe, sa sa është çmimi aty be djal? 200.000 euro. Dy, dy, 200.000 euro? Po. Shkruaj emrin aty në listë, po a do të më vranë e kanë për më shkruaj emrin në listë aty? Jo, jo, Po ne, jo, na, na të pranojnë aty. Shkruaj emrin në listë aty të parë. Ku- Po si? E, e, po si ki ti fitnesset, ha? Po i kam për fitnesset bin pare, veç ti ti marr 200.000 euro dhe dalën, brenda 3 muajve dal. Ani, Ta ani, pe të vazhdoj biznesin. U kry, u kry, na, na, na ta, ta, Qyre ky? Qyre ky kopili i vogël? Hej, po ju nështë po më shefna. Nëse nuk e ka thikën, më thirrni dal folni me të, a kuptu? Çfarë raste pa të ja. Dil këshër majmun, dil këshër a ka thikën. Nëse nuk e ka thikën, dal folni e bisedoj me të e negocioj punën. Se ish, ish i vogël, kopili i vogël, ish dreshish. Bukuroshe? Ku je bre? Ashtë që se kam shoha. Zvicra është e social, 18% për socialit i merr. 18% për socialit i merr. Po thua, qysh mja bo më quq atje. 650 pound që i bje 800 euro. Në fillim, jo. Qy, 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 ani, dhe veç atë s'ke nudot, pas ka metë dhe pa pekryqe, ti. A po më doket? Nudo. Jo, bes po ta luj, po ta luj, po më nëna më gjithë zgjidhje. Ngom, ngom veç një sen. Pse s'pe kryjnë nga këtë? Majmuni keq, e sheti! Ku është? Majmuni! Au, au! O, e po pishpirik, opa, po sjell, o majmun! Hajde sesh, pishpirik i vogël, e sheti! Mo, bre, mo. Hajde, bëni ti brikenën një herë. Una, uh, veç pak. Oh. Një, Që be që të më një farë pishpirik këtë vogël që të unë preki mikrofon të klidhe shumë plok kur ma kanë nxjerr thikën ne, sa krohi! Që që shka ula? Po, po mush pishpirik ka ma holla. Që të... Pishpirik i vogël, hajde se shetë, shimin ma holla. Au, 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 mos mos Kesh me birë. Ku ma se e kesh? Majmuni i vogël, ja shete! Vetë keqe. Vetë kesh, si. Se di, ex, ox. A, jo, me se di ato, veç hajt, me ka metë. Qa e Edhe. Ex, ox, diçka. E shisha, pi largë në ka ush një gru cullak. Pi me e nisim. Kështu cullak me flok lakta du krejt. Njerëz pishtujta, vazhdojmë. Pishpirik i vogël! S'po. Më. Preki me krah, thash, ta lidhe shu plak, kur ma ka nxjerr thikën ne, sa krah. Thash, ta lidhe shu plak, kur ma ka nxjerr thikën ne, sa krahi. Ma zis po më jasën e me. Baba jem, e ka vra nanën edhe dy. Dy vllaznit mi ka vra. Nuk tash nana është nej sen. Shi, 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 shi. Po de? Qa po de mi? Dëgjoj më ne, që i ke emrin Belagjit, ti me nxi pres. A zën shumë e keqe, koka. I kish pas hup, sa e kish ble po m'doket. A e shet? Pi që të ujt. Genc, pi që të ujt, a vazhdojmë. A e shet? Beta e shet. Ti meje. Po. A jem, a jem, a, që, Qyre ky? Qyre ky burri vëkët? Hej, gëm! Hajde një herë gjitho. Majmunu, mush ma holla për shpiri. Po me mirë me nanën ta qisha se m'dul fryma. Të po i pjetë dhe from fund kishë për mshili krej. A e shet? Kush? Ja, s'ka shans, po se s'do kanohet, maj. Shumë e mirë. Hajde. Tu hec tu shku te ajo, kur... Shkela min. Kur e qita kryt, ai veç ta faqin pat. Pistuit. A të ka që ku minë e ka uq? Pistuit. Pistuit. Më kikiriki.